Turizmi është pikpyetja më e madhe që shoqëron këtë sezon veror në kushtet ku shoqëria është ende nën kthetrat e koronavirusit. E teksa vendet e rajonit kanë marrë masa për të hapur këtë industri brenda muajit, operatorët e fushës në Shqipëri apelojnë që qeveria duhet të reagojë më shpejt në drejtim të protokollit që duhet zbatuar. Operatorët e Vlorës thonë se çmimet këtë sezon do të jenë rreth 40% më të lira. Duhet të hapemi, patjetër dal ngadal, por në ditët në vazhdim, jo të na marr edhe një muaj tjetër duke u hapur pak na pak. Në rast se unë si administratori i një kompanie kam menduar që të ul çmimi deri në 40%, kërkojmë që dhe nga shteti, nga strukturat shtetërore, qoftë drejtoria e tatimeve, qoftë bashkitë, të na ofrojnë çfarë ata kanë mundësi. Shpresojmë që të na japin edhe ata një 10% duke ulur ato tarifat për këtë vit, që ta çojmë paketën sa më të ulet. Besoj që deri nga fillimi korrikut apo maksimumi 10 korrikut, besoj që do kemi ardhjën e turistëve me charter, duke pas parasysh se si koronavirusi po çdo ditë më shumë po zhduket dhe besoj që siguria për njerëzit do jetë shumë më e madhe për të dëshiruar për tulltull dhe për të kaluar pushime, aq më shumë që Shqipëria është një destinacion i preferuar sidomos për turizmin polak, ku dominon për shumë vite më radhë, sidomos në Bregdetin e Durrësit. Por një hallkë e rëndësishme e këtij sektori është edhe industria e jahteve, që për bizneset e fushës Shqipëria ka ndër procedurat më burokratike. Lehtësimi nga taksat dhe dokumentacioni do të jepte turizmit, i cili është përfshirë nga pesimizmi, një stimul më shumë. Ardhja e jahteve apo lehtësimi i procedurave të ardhjes së tyre duhet të ishte bërë kohë më parë, sepse dimë që jahtet janë personale, janë prurje që sjellin ekonomi. Është pa sens që një familje që jetojnë në një shtëpi mos ta lejosh të vi me jate, pra Ministria e Turizmit në bashkëpunim me qeverinë të nxjerrin procedurat përkatëse, të ulin tarifat, të shmangin burokracitë e dokumentacionit, që ndalo këtu, ndalo atje, bë check-in këtu, bë check-out atje. Duke pas parasysh gjithë ky bregdet rreth 400 kilometra bregdet shqiptar është e pamundur që mos të ketë portin e jahteve, normal që ja ka shkuar etapa mbas etapave, por besoj që tani ka koha dhe turizmit me jahte. Sipas një draft protokolli të hartuar, çadrat në plazh parashikohet të jenë 3.5 metra larg, ndërsa pushuesit duhet të rinë 3 metra distancë mes njëri tjetrit. Nga ana tjetër, çdo person që hyn në hotel do t'i matet temperatura. Këto dhe disa masa të tjera mbrojtëse pritet të hyjnë në fuqi në 23 qershor, kohë kur përfundon dhe situata e emergjencës.